Një bisedë e sinqertë nga Dafina Carkanji. Me ty hënë, dua të flas sot. Këtë mbrëmje, këtë natë, s'dua të nxjerr asnjë lot. Edhe pse shpirti po më plas. E veç tek ty hënë, Kam besim se veç ti je e sinqertë. Ti kurrë s'të jep zhgënjim, do të flas hapur, siç e ndjej. Këtu në tokë ka shumë xhelozi. Të mirën e shohin me përçmim. Të zhgënjejnë në dashuri, nuk ke besim tek asnjë. Të jesh i drejtë, të shohin shtrëmbër. Gënjeshtrën e kanë të parë. Të duan për pare. Jo për zemrën. S'e kanë problem dhe të të shajnë. Të flas me ty nuk del një natë. Aq shumë fjalë kam për të thënë. Më fal, moj hënë, se të ngacmova. Me kaq për sot, më mirë e lëmë. Këto që thashë mirë i dëgjove, më kthe përgjigje, në mos sot, nesër. Mjafton që fola pak, më qetësove, do të pres nesër. Po. Po. Patjetër. Dafina Carkanji. Interpretoi Artemis Prifti.